Kremlini tha të njëjtën se një bisedë telefonike këtë javë me zyrtarëve më të lartë të sigurisë të Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe Rusisë ishte pjesë e përgatitjeve për bisedime mes presidentëve Vladimir Putin dhe Joe Biden, më i fundit në një seri sinjalesh se Moska është e gatshme për një takim të dytë mes dy liderve. Sekretari i Këshillit Rus të Sigurisë Nikolai Patrushev dhe këshilltari amerikan për sigurinë kombëtare Jake Sullivan diskutuan për sigurinë kibernetike, Ukrainën dhe krizën e migrantëve në kufirin Bielorus në bisedën e tyre telefonike të mërkurën, tha Kremlini. Kjo ishte e gjitha në kuadër të përgatitjeve për kontakte të nivelit më të lartë, tha zëdhënësi i Kremlinit Dmitri Peskov. Në komunikimet e fundit ai ka lënë të kuptohet për mundësinë e një takimi të dytë mes Biden dhe Putin pas atij të zhvilluar në Gjenevë në muajin qershor, edhe pse lista e mosmarrveshjeve mes Moskës dhe Washingtonit është zgjatur akoma më shumë. Javën e kaluar Shtetet e Bashkuara të Amerikës akuzuan Rusin për sjellje kërcënuese drejt Ukrainës dhe kryerjen e një testi raketor në hapësirë, që tha se kishte krijuar mbetje që mund të kërcënonin stacionin hapsinor ndërkombëtar. Rusia në anën tjetër ka akuzuar Washingtonin për manovra ushtarake provokuese në detin e zi.